Kom dëshmitar gjallë që Shqipnia nuk e ka votu Kosovën në UEFA. Kjo fakt. Dhe sot del Duka e thot kush është shqiptar vjen këtu, kjo është skandal, jo skandaloze, që kjo është tradhti. Që kjo është tradhti, që kjo fjalo është raciste, është tradhto, është tradhtare, është thikë ma shpine tamon si Kjo është tradhti e organizimi me Serbinë jo, i kampionatit, ajo nuk jo. është. Shiko, nëse ne jemi dy shtete, që unë e quj që jemi dy kombe, sepse për shqiptarët e Kosovës kombi se din çka është, ajo etninja e përbashkët, kurse kombi është këtë strukturë politike, konstrukt politik, s'ka lidhje me gjakun, me kulturën, me gjuhën, ajo është diçka tjetër. Por problemi që ndon në faktin që me talon ekipin kapiteni, kjo tradhti. Sepse edhe në ushtrinë ta lënë, i njëjti. Me qenë kapiteni FSK-s, i njëjti ta lënë ushtrinë mal e icë. I jamati ka. Nuk është në sport kapiteni i ushtrisë dhe kapiteni i ekipit. Për mu janë një krejt si një. Pita të gjëmë, Sokoli, se janë metafora, ajo i baraban fush. Matoshi, vetëm pak ta dëgjojmë. Pa, ajo është një kod e tip, drejtori din ma mirë, që ja ka besu, ja ka besu dikush. Ajo ka shkel besimin me dy kom. Matoshi, prit ta dëgjojmë kontra argumentin e Sokolit.